Unë po të regoj për Salihin, se këta familjarët nuk ka dhërin bashkë. Se, bashkaj? Ako ma da nuk ka dhërin shpej prizme tam, lakë që i kërte, si shë gjitha, si shë gjuhin. Kë, ma shumë se tyre të vjetë, si kur shumë shqiptarë, po pas një dalëvu, një ndër dalëvu, në aspekt gëbimeve, një në zvite. Në krejt shtetet e Europë, në krejt, periudat ndryshme, me deputet, me edhe ku në nivel lartë federativ të vitrës, edhe i njepa të krejt dhejtë e presidenti. Do me thonë, ka kriju një imanë, në kontinuitet, për që to që sot bashkarish, po e festivojnë. Adin e qërë Jugoslavisë, ka titullin batë në orë tjetë të stemë, dhe akum posë për në shtore u që këtë stemë. E të lakëm për titullin maj në otë jenë, maj dorshtë të jenë. Gjellë e folje, shumë vene e folje, se është ajo... Unë përja u të regoj njerëzve jo për se të akëm thonë televizion, me njerë maskuk dhe që në marëshin intervijin sa me folje, e po e thonë edhe sonë për mas jeni këtu, hajtë më në njëndër, biseda që e këmë posë drejt për drejt u konë në Radio Edukazin, e aje moderatorja, bashkë e këmë posë intervjistën, nesër në Vrombje, kër u ka pra mund shumë e rësë të uva. Kë? Nesër e këmë posë, në ishë koordinatori të uva në Gojtës Kosovës, në shkova të, në honë e Linda Gjakova me të moderatorja, ta, krejt fa general të e këmë të kjartë, ose kemi të kjartë, që këta që në konë të në Kosovë, ja u duke me gjithuve, ja me ubërzuve, ja me nështruve, ta po ti prej parajses të vitës, parajses me komë, në arë, në petë, qartu. Pa që shënë e sërën të petë. Pa shkërën të një decidio, për e thomë që e këmë thomë. Pa e thomë në gjithime t'i mojë, pëse t'i e shtramojnë. Pa shkërën linda, paraset përgjizda në pyetje, pa shkërën një këshirë shumë të mojë, pa shkërën e paralizushme. Ta dëshira jam, thash është, në dy fjallën, në fjallur në gjuhët shive me i konzervu një atë 30 dhe i 50 vjetës një përdoa, se janë shumë trauma, në aspekt pozitiv një, në tjetëra është negativ, te për trauma, është patriotë dhe të rapa. Me i konzervu një lënë, e historia gradualisht i pastron një atë, patriotin e një atë, të rapare një atë. I rafinan. Thashe, te une fjallë, patriotë për të se përdojë. Ordja jam të prej zbitës, si u shtarat, prej parojshë, nuk në kërësi, tash prej parojshë e zbitrande. Tash në që quj dhe luft ferë, tash nuk është patriotizme. Tash sepse pasaportën që ta e pëzoti që quj dhe nbinja, tash ato me runga marë, po s'ka me e dosë në mëgjotë, pasaportën dhe nbinja ku dhe nbinja. A prej preferë, bro? Ta që unë nuk unë zhjetë vendinë, asë një në borë, që në zhjetë asë vendinën, asë kondin, asë vendin, asë teritorin, dojë ta përsa këto kryusi, që kime linë dërve ne, kime një të nënat shemë, e mu zhjeluve. Ta që unë në paroj Zvicës fështarë, në kratës i në luftë, ju një bova kratë dhe qasë që sa mundëta. Ta që edhe me rome të lejtë, nona jam, ta që arke marën, dhe këtë gjallë jam jam në rëzikë. Ta është e vlasmija e turë ato të milinë dhe 10.870 km e plasëm shirtë. Ta është e nuk është patriotiza në unisë, po është inercion genetikë që nuk lera atë me lejtë, atë shtimë me levizë. Po është edhe qaj e më ka shtimë, orë përinë në shimë, ha shërënë, që jemi të uëmë dhe të uki të vendë. Këtë në e më patraku mas disto vjetëve e ndër Petrovci, në Swiss Diamond. Dhe tu po mua vetë, atë ishë një kalabarë. Për dhe nërë dhe me ty diska është po, ta këmë dëgju një intervjistë, para ka që kohë, ta e të dhëmë këto kështu, ta shkohë edhe të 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 të. Kërë dhe njëtë në temë, që to asë këmë dëgju e ta, asë këmë dëgju e ta, a bon ta me ta marë ka një herë, e me qitu që është e jotë, a më fanë dhe ta se shumë ka bërë për shtypë, a shumë e herë, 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 a shumë e
Në fund, kemi vujshëm si popull. Ma këndojmë shumë patriotizmit, se shumë për të të nëri malë, me shekër, me qindra vjetë, me shekër. A përshet pandemija që nga bone, e këna bone kërë përhundune, edhe nga fezojnë pra të shumë e këmë. Një e qësë fja të nga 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 Përshëndetje, ju burra, e Edhe krasje më të arruhe, e me lozin gashin pak, se e mërë gashin dhe. A ne të rrit njera. E kështë si. Falemi dhe shumë. Për këtë nej, kështë ova gjithë mërë, rene, kështë bashkë, e shëtë gjithë bashkë. Falemi dhe shumë. Edhe prej dhe isha, edhe prej në, se të si... Bashkë, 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 bashkë. Yeah.
Ja, ja, vëllai, kujdese, ti s'ke me harrua të përjet, ma tjetër me në sante. Ja, kërë një më ati. Shko, vëllai, kisha me ju liziru, ti shka për logistiku shtarofë. Edhe ku shkoj në një fshaket, të ta ishin zonave, departamente dhe për logistiku. Edhe ku shkoj në, dash, ku e thomë shani, kur të filloj me liziru, që të keni pak jarë, këtëni, edhe në mësë mi shkutëni ligjiratat se për juve me e shkut në batë programit, ishën mësu të të spajceku me emba. Ishën mësu me shkut të ligjirata kur dëne me hi. Dhe dhe për i thonë njëre, tha, qaj që hitë mas meje, ku të fillën ora, a unë e strekti, më thonë me kohë, më thonë gjithë, kohë e më strekti, shumë, ashtë qaj që hitë mas meje, ka me ligjiru qaj mas meje. Unë e së ligjiru e atide, edhe s'ka qare pa dojnë me ligjiru atë. Jalla isha të teme, në grejt, e një anë i më thonë i brevit, që s'pja për me e një shëfi logistikë, sa dje kërë erdë, më steshën të shumë dash, ma si që i nga onë dhe 2 minuta, kërë erdë aje. Unë e përbu nga këto ku ishëm, që gjuës, shumë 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 Dhe shumë se njëzështë bëjë, në të shetë janë, në prajë, në prajë, në prajë, a unë do përshë së që atje është, një zhërë, në shumë se të një është, në shumë që në shumë, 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 në shumë,
jo për diçka për konservimin krejt atij me marr vërsit se çfarë funksionon, se si ti thash e hajt hen pro, shumë. Ata e shpesh e kanë për me, të na e më dhejke mas shumë, mas në e dhejke ma ke bërë, dhejke edhe kur, mos jem vanu, kur kun ku jem shku. Ka pas ka bojë? Ti ku këtë me mor qoba? Në të Ramadoni, ajo është institutis e madhë, më bërë vendime në bërë institutis e madhë, në bërë vendime në bërë institutis e madhë, në bërë vendime në bërë institutis e madhë, në bërë vendime në bërë institutis e madhë. Ta, thash, unë e kisha për përduar për hikë, maska hanë, ka efekte e maska. A që gjithë që rrëtë, se s'ka efekte, a që vetë fillim kini thonë ju, i kështë dhe këja kini thonë, që katëror ka vlerë një maskë. Është e përdojshme, maskë katëror dhe vupe vejtë. Eshe ka rasti si ku në po, thash, në qytetë, kur dujnë me i dikun, thash, që dikush të të marru maskë, në kënë zjetë këj gjithë, të dujnë me i ditë, në gjithë pa lovë, në gjithë e lajtë. Rasht, rasht. Thash, atë e në rëzikshme. Thash, se ju, mjekë, thash, kini thonë, që kur him kirurgu edhe operon një pacient, me doreza, me tesha, me krejt i gjuhun, kur t'i kryen operacion edhe kësë shtatërishin për shimë patër.
Vjen Gjilani dhe Prishtina, Ferizaj edhe Pina. Come on.
Yeah.
Kena kartin se kena mesin tonë edhe gazetarën e mirë njërë në të kësë, shefin e arkivit, që nga në regjipi. Mirë se ke ardhë. E mirë se nga ke ardhë, ma të që gjurë. E mirë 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 që gjurë. Amor, I need.
Asil, Aziz, Aziz. Yani Aziz Borin. Berat. Aziz Borin ne kondoy ki? Kula? Po, oya. Ama bre, asıl kayın Şaka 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 şaka
Thank you.
bash. Do të gjela dhe, me morë pas fjallën se në në rëndive, falemdhejt që ke gjithë po me omen e respektue. Falemdhejt mas fore për ftesën e falemdhejt Gjozër dhe Gmashe, krejt në zëna, urime për vaftia. Urime dhe ju. Urime dhe shumë më në ndjerë se me drak, kene shumë sakrifica, po... Po nga të regu një që të regim që e ka bo vakin historik shqiptarëve, kur vjen pushtet Lenini në Rusi, i qëmë dhe shpiuna, me këshyrë Kosovën që shikore e shiko punë, ka me fara omërët për një rrëve. Shkoj dikun komunë të klimës, edhe të rokasën me një port, nga një shqiptarë me plisë bërë, ishte në branë, urë në me qako, dhe të gjarë me u po që pojë e të rronë. Po mirë, po që ka i një me feju, pa të muslimanin. Po ako, po të këshim bre do kujshik të ishin kryqalia dhe ishin katolik. Sa po, sa po blazën i të. Gjokë të tjetë dhe dole. Që i për blazën, sa ta shtë në gjokë pa thonë për juve. Gjokë, sa po, shka thanë. Apo ja fshajtë në fejën, ja fshajtë në Muhammitin, sa po. Kanë shumë, sa se ato fejtë vetën se kanë ta. E borë, ja. Da, kete gjetë, sa po e shoqen dhe s'ke nërbejo. E, sa që ndili ashtë. Qu me nërë, sa se. Morani. Nërbejo, se shoqen. Edhe që më pe, këtë në dullin, tatër blozit tjerë. Edhe, kje mi orë një poq, po jeton një qka, po jeton një ty, që një pak të u e ta tjerë të ishe musliman një. Po një për musliman një ka të blazin për i kemë, qokë të jemi. Në po qa blazin dhe thë të kanë gjonë, po jam shofë e një, po jetë. Sa me shoshin edhe krishtin e, me shoshin dhe. Shofë dhe se kanë fit vetë, në kemë. Po dhe e krishtin, po me shoshin s'ke ndërëvev, me tha që i ndini për jashtë. Do me të nga dhuta shullet një. Këtë e onë edhe vetijës këne. Ka një në këta likë që pa hirë, ka në arëmë këtë një. Edhe njëni... Një farëlesh, që dhe këtë njëni emën më të keqë, këta likë lesh, atë mësliman ma mëtë nuk farëlesh. Edhe... A dhe që shko mara më kish, e shkekin kish, për të ne shko për karo, e vera se thërshin me prashik në tonë me kësite, a të që kish kish, nga që kekin gjami. Dhe dhe njën të atër, për dhojnë, kërë u këthuj, tha, mara dhe, tha kem një, tha se e 6 mui verës, tha për shkën gjami, e 6 mui dimnit për shkën kish. Tha që shok ja mëshme, tha 6 mui mëshman, e 6 mui katalin. Po valoj, tha që ato, tha 6 mui e mëshman, 6 mui katalin, tha veç një matë bëtë jëmë shqiptarë. Fija s'ka posë për të nga daline, asë për të nga posë. S'ka i bërë shërë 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 shërë.
Thank you.
Hajde pre. Shalom malesheva na kashi. Për shëtar, nga njëra një e kërko mundësi, kësa e rodhë për ditlidjën e Romës, se Romën e kemi... Roma ka ditlidjë. E rodhë kemi. Thank you.
Hi.
Pas kam dhejtë se kësë formë të rëmë. Jo, jo, këma formë unë jo. Bekime, po, të bekime në vajra atë njërë. Ti këma gjithë në bekime. Këtë shkome të që, së qëmë. Sabu ai pe,
pulita e vertunzi. Strato
to śledzi po barcu, nie jestem to tam agarru. Jeden botre, sudre i tuwe, kajret botre, jemet ma buwe. Jeden blika, juma fruwe, ure boś, budre i tuwe. U kopsa blika, czem kantor muwe. U kopsa blika, czem kantor. Yes, Bobas, no, no, Kapapan, a tu dor brika makamor, tres preotas pura, flutori poškaneš kili tir, thank you.
Bravo, bravo. Bilo pre nga qënë, ja... Pa shatë sotën ka njësë më pita të. Ja, dosë, më shërë qërë. Ja, më shërë qërë. Ja, miro voltën. Ha? Ja, ki janë njësë njëgojnë. Një bërë qëmë, apo se... Një bërë në jamë. Në bëjë këmë këtër, arrojnë kurime dhe të linda, i shalla dhe shumë të tjera. Arrojnë kurime. Nga si që qemi pasonë të bashkë. Ta bëjë këmë se... Nga i jenë pak që tjerë që pak ma larë. Edhe... Skopë. Edhe skopë. Komandonë, të me ty komandonë e mërë. Që komandonë e mërë. Që ma komandonë e takimi. Me komandonë e të vetë. E për me tako komandonë. Që të gjimë ma. E është në policinë në largën. Dërëm gëtë e mësërë. A gëmë. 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 Sve do të në kek për njerë mo... Mo... Shte dove se... Si grupe grupe? Grupe grupe. Čako. Grupe grupe. Grupe grupe.